Kjo nuk është hera e parë që do dëgjoni se sa të rëndësishme janë syzet e diellit. Ato ndihmojnë në mbrojtjen e syve nga rrezet e diellit dhe pa ato rritet rreziku i zhvillimit të sëmundjeve të syrit, si degenerimi makular, katarakti e të tjerë. Megjithatë, ka disa njerëz që nuk i heqin kurrë syzet e diellit nga fytyra edhe kur nuk ka rreze dielli. Çfarë mund të ndodhë përmes kësaj praktike? Mosheqja e syzeve të diellit i mban bebësat tona të zgjeruara për periudha të gjata kohore. Kjo ekspozon për të gjithë sistemin ton vizual ndaj më pak dritë dhe mund të zvogëloj aftësinë e retinëson për të përshtatur shpejt me kushtet e dritës më të ndritshme. Përveç kësaj, një hulumtim zbuloi se drita është elbësore për ruajtjen e një ritmi natyral dhe kur syt nuk marrin dritë mjaftueshme, kjo mund të shkaktojë lodhje të syve dhe të çojë në përgjumje, sidomos kur jemi duke drejtuar makinën.